një pyetje se jena shok vjetër. Edhe desha me thënë, a vazhdon akoma e bën byth? Që i qi gocat në byth. Jo më jo, që e bën vetë. Që i qi çunat në byth. E kundërta, te çuna. Jo tash, jo, se di që je humoriste, po ngjo këtu tash, se prandaj thoni jo e dalin gocat më thojnë mu pse i degjeneron femrat. Po çfarë i bësh kurvave si kjo lloj kategorie si ty? Se kështu është kur e jep. Se, se bësh aka, se un, un, edhe pse je bythqir, unë kam shok. Kështu është kur ja jep mundësinë robqireve si puna jote me i fut live, po nejse, kalojmë te tema tjetër. Tashi, mora vesh që kanë rraf këtë Fajrin, a di gjë, mos ke lidhje ti, mos ke gisht, se je për të qi robt, i ke fut naj dashnor ne? Unë Fajrin e kam shok. Po ça po, shok e ke? Kisha po, rraf ty, jo Fire. Po mu s'keni ça të më bëni, ose di që më hani karin dhe unë një qi robt e ju dali video tash për një orë për shë. Unë, fjala vjen. Jo, unë s'm plas trapi hiç për video mu, po unë po, Fire me të kam los, kam qenë drejt po, online. Kush, kush, kush mund ta ketë rraf sipas teje, pra kush ka gisht, se e kanë rraf tash besoj unë në ora 6:42, 6:43, e kanë rraf Fire-in, edhe mendoj se janë lezhjan ato që e kanë rraf. A mund të kesh ndonjë lloj lidhje? Mos janë kosovar. Po lezhjan moj. Kështu mendoj unë, domethënë, po s'e di kush. Mund të kesh edhe ti, se ti s'e ke qef, unë e kam qef për vete, unë s'i bëj gjë. Unë s'e kam qef, unë maroj për Fajrin, vdes. Edhe unë maroj për të, e du fort. Po ça, ç'punë kam unë me këto lloj muhabetesh me me Ik më ti dreq. Tamam, i rrujnë bolet, asnjë gjë s'i bëjnë. E vërtet është. Po, le ça thojnë këto llafe interneti kot kot. Llafe interneti vari kar s'ma merr menja jo. Më thot njëri te komentet, edhe ky vdes për Fajrin, thot me ja marrë ngoj. Jo, mërë se nuk është ky çuç ky çuni. Ej, po si ka mundësi që që ke bë kaq e shkathi? Unë kam qenë. E kam seriozisht. Po kur të ka qeth ashtu i herë si, si, si mi, si mi halesh. O, bo, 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 nuk ndalon kurva, re, po të morën kurva të bara, hatanti, unë i shkreti po mundohem mos me ofendu, mos me sha, mos me ngacmu, po i hape rrugë kurvës, që si fillon po kurva. Po kam shok për byth shpu muti, u bëj shaka për byth shpu, ti e di sot. Kurva tu marr për kote, nuk di me nalu me thot, ha se ja futa, ha se s'po më kthen përgjigje, ha se që e ka urtësu. Moj ti, robqire, më shifi erë mirë, po, jam po, prapa po, i grecë, jam prapa i grecë që kam qenë, moj, oj pil robsh, nuk jam në grecë tjetër, po s'po du me të ngacmu. Y, dvari. S'po du me të ngacmu, po jam prapa ai që kam qenë. Ai me këtë telefonin. Ai që ma telefonin në Ai që të kam çu te kazinoja me loz. Ai që të kam prit kur të qinte ai te dera kazinos për 50 euro që vije prap i lozje blackjack. Ai që të kam marrë nga kazinoja të kam çu shpi, ai që të kam marrë këtu te shpia ime, ai që të kam prit kur më hiqe tangat m'i hidhje para dorëve, ai që ta ka ai që të ka çu te shpia, ai që i ke po, thënë ti, po, ai që ngjo këtu, po ai që i ke thënë ti, jam prapa ai që i ke thënë ti, ma gjeni çun me 200 euro, me 300 euro të mëqi, po jo dyshe, treshe. Jam prap ai që i di të gjitha këto gjërat dhe kurrë nuk i tregoj në internet, se të kam thënë sekrete do t'i mbaj sekrete. Ti prap më çan karin do me ngacmu. Ça ke me mua më vë? Unë them hajt ta le se gjynaf, se të kam pa që ke rënë pikë të hallit, ke ngel shtatzane, je smur e karin pill, po mundohem mos ngacmoj, po, ti vjen e më çan karin. Po mirë mo, unë un e di që byth shpumat janë njerëz të mirë, se asnjëherë Grande s'ma ka pranu lojën. Si? Byth shpumat janë njerëz të mirë, në përgjithësi, po Granda asnjëherë s'ma ka pranu lojën. Por çfarë thotë se s'po e marr? Ku Garda? Grande, Grande, ai që asnjëherë s'ma ka pranu lojën. Edhe më tha mu një ditë ik tha loz me Grecën. Si bo. Me ke karin, na shkrive. Si ka mundësi që e bërë kaq e shkath më. Mirë, okej, okej, se nuk do shahemi. Po si ke kalu një? Si ka mundësi që e bërë kaq e shkath më, qia robt.